ka një përkufizim sa i përket sjelljeve seksuale që përfshin eksitimin seksual, nxitjen edhe orientimin në mënyrë të vazhdueshme drejt marrjes së kënaqësisë seksuale përmes përdorimit të objekteve që nuk janë qenie njerëzore, përmes përdorimit të njerëzve që janë të mitur, ku janë çrregullimet seksuale pedofilike, përmes marrjes së kënaqësisë me anë të sjelljeve që dëmton veten apo dëmton tjetrin. Këto janë ato kriteret ku përfshihet edhe sjellja që pam, akti që është përfolur këtë ditë që bëhet fjalë për një parafili, që ka edhe një emër shkencor, siç është koprofilia apo koprofagia, dhe hajtë të diskutojmë a mundet një individ i shëndetshëm të përfshihet në sjellje të tilla. Absolutisht jo. Së pari të marrësh kënaqësi duke detyruar, poshtëruar, përçmuar individin. Nuk kemi të bëjmë me ndjesi emocionale, nuk kemi të bëjmë me një akt seksual të pranueshëm nga ana normative, sepse dhe kënaqësia seksuale ka një koncept normativ të përgjithshëm në të gjithë botën, ku konsiderohen akte të shëndetshme dhe jo të shëndetshme të bazuar në kriteret që ne folëm. Në këtë aspekt, koprofagia apo detyrimi i një individi përmes instrumentit të paras të konsumoj feqe njerëzore, absolutisht, kryhet nga një personalitet sadist me element të theksuar atë personalitetit narcizist me qëllimin për të marrë kënaqësi që po, unë përmes paras kam pushtetin të poshtëroj tjetrin dhe përmes kësaj unë të marrë një kënaqësi që nuk e marrë kurseci me asnjë rrethan të kryerjes së një akti normal seksual apo kënaqësive të tjera jetësore. Në të dyja rastet kemi të bëjmë me personalitete të deformuara.